edhe pëlqehen shumë nga njerëzit. Për më shumë i pres në studio. Mirita Berman, mirë se ne kani ardhë. Faleminderit. Unë ju falenderoj shumë që jeni sot në studio. Mirë se erdhe dashur. Faleminderit shumë që jeni këtu. Arman, mirë se na erdhe. Faleminderit shumë që jeni këtu. E janë ju lutem. Në fakt e vlerësoj shumë faktin që keni ardhë. Më thoni si jeni fillimisht, si jeni me shëndet me disponim? Fillimisht faleminderit për ftesën, është nderi dhe privilegj shumë i madh që gjendemi këtu sot me ju. Kam pak emocione, nuk e di pse. Po, besoj që më merita tash më familiarizuar me kamerat, me gjithçka tjetër. Po, ndoshta shkaku që kena pauzu pak si shumë duke mos dal para kamerave, ndoshta për atë, nuk e di. Jam shumë e lumtur megjithatë që rikthimin e keni këtu në këtë studio. Armand, si të kemi ty? Mirë shumë. Si të kemi me disponim? Mirë, me disponim tash jemi ar pak në pushim, i kena pas provimet masterit tash pak jemi lodh këtë sezon. Tash në këtë pushim super, si në vendidje. Merita e tha që u kthyet pas një kohë, keni qenë të shkëputur nga mediat, largë publiku, që është e vërteta. Qka e bëri që ta keni këtë shkëputje, ndoshta të papritur nëse mund ta quajmë kështu? Po gjatë kësaj kohë prej fillimit vitit shkollor, kemi shku në Turqi, Merita studion gjinekologjin, unë shkencat islame, e në kara më konë atje, mësë më konë këto një kohë gjatë, deri sa u bon semestri i parë përfundoj, ta është erdhën pak një kohë të shkurt këto me kalu kohën, me papasohën. Dhe të tash jeni bashkuar, sepse në një kohë qëndruat në distancë prej njëri tjetrit. Merit, sa ishte e vështirë tash me qëndru larkë dashurisë jetës për 4 vite rrashtë? Më të kalëzë drejtë, normalisht. Njëherë sa kam qenë, dhe me thonë, parë manden, e kam pasat problemin e largimit familjes, mërzinë, largë vendit tëndë. Më ndej më shtu edhe një, edhe tash edhe normalisht kom pas pak ma të fështirë, sigurisht stresi i provimeve, ma ndej larkësia, po duke ju falemdru zote që këto na janë kompenzu, dhe me thome suksese që tashmo përna për cilën, i kemi kalu provimet, krejt me sukses, dhe kjo po më bën me i harru ato mërzia, ato streset. Po cilë i kështë më të vështirë distancën, Armand? Ma thuaj të vërtetën, po të pysë kështë duke qenë se ju promovoni në vazhdimësi gratë, të drejtate grave, jeni pro emancipimit të gruas shqiptare? Bala, jo pisa, do me thonë, e fakultetit. 4 vjetë unë jem konë në Egjipt, Merita në Turqi, a jo konë shumë e fështirë, nuk e di kjo. Cilje ka pas ma të fështirë tash me përbalu distancën? Ma thuanit vërtetë, në pas të komunikimeve tuaj, a? Do është ta unë e kumë pas ma letë se kjo, po të e po mërzin e kësoj, ta një mërzit edhe ma shumë se kjo, tu mërzit për ta. Merita nuk rëshë ratë, a? Do me thonë, po, normalisht jam mërzit. Në femna tjena shumë ma të ndishme në këtë aspekt edhe ndështë e këmë përretu ma shumën. Po në fakt, qka është më rëndësishme, si që tha Armendi edhe si që tha edhe ti Merit, kanë qenë qëllime shumë të mdhaja se ka që ju kanë bërë që ndroni larë njëri tjetërit. Por pëse Armendi është e ka që rëndësishme që studion jashtë vendit? Po, për shemëll, Egjiptin e kam zhjithë për shkak se shkencat islame, islami, diturit rrët islamit, burojnë, burimin e kanë në Egjipt. E kam zhjithë atje sepse shkolla Egjiptit njihet si shkolla me e mirë në botë. Edhe prej në rini të hershme, e kam pas synim me shku në Egjipt. Ka qenë një sfide madhe, po qyqër tasht e kemi kalu. Sa ishte sfiduese për ty me studiu jashtë vendit, Merita? E për ty, a ishin këtu arsyet kryesore që të bënë me shku në Turqi me studiu? Do shta edhe po, e kom cek edhe një intervjisa tjera që të ne në Kosovë është pak problem duke marë parasysh që gjithë qka shkon me njofësi se hyrje në universitetet e lere ma ndrejtimin që one kam në gjinekologi apo asistente gjinekologjis edhe normalisht në Turqi janë shumë alet ranime në universitet edhe do me thonë në periudën që kam qenon në 2016 tash normalisht kam fillu gjorat më bu pak ma ekstreme, pak ma strikt them ashtu edhe mjekësia është shumë e zhvillu me atje,
Por nuk do me thonë kjo që ne kam shku atje dhe kam e vazhdu me jetu atje asesione gjithmonë. Unë këtu deshta me undojnë, realisht. Jo, a janë qëllimet tuaja që me u zhvillu edhe profesionalisht jashtë Kosovës? Jo, kam mundësi, unë me lonë vendin tam këto, vendi jam ka nevoj për ne, edhe sigurisht që këtu e kam, do me thonë, fjala fundit është që unë kam e vazhdu punësimin Kosovë, duke me shpresë të Zote që kam e gjetë një vend pune, po e di që do ta gjej, sepse Zote pa dyshim që e shpërblen mundën, e sidomos një studentit, se me të vërtetë është shumë e zorshme, duke i pas parasysh edhe që nuk është gjuha jote, kemi vështërsi si termet e mjekësisë ma, qysh edhe dihen si që janë. Edhe kjo është synimim që unë do të vazhdoj të kontriboj për vendin tem dhe do të kthehem Kosovë pa dyshim. Por, Armand, a ndoni të njëjtin mendim, a preferon edhe ti me ardhë në Kosovë, apo është ndoshta dëshira e madhe meritës që me kontribu këtu që të cjellë edhe ty jo, në vendlinjen tënde? Jo, e kemi të dy të njëjtin mendim këto, bile edhe kur diskutoj me tjertë, nuk vjen shprehje me shku dikon jashtë, do më veç në Kosovë, ndoshta për shkak se e kena kalu një pjesë të madhe jashtë gjatë këtyre viteve akademike. Nuk pe di, veç... Është e çuditshme në fakt se shumë të rinj synojnë vetëm vendet perëndimore. Në anën tjetër ju e keni këtë mundësi dhe nuk dëshironi më shfrytëzuar. Jo, nuk, hiç as pak. Bile publiku lind theksohet neve na një si ilahista, për shkak disa ilahive që i kemi bërë, kemi pas sukses shumë me ilahi, ama shumë prej publikut nuk e din që ne parsore kemi pas diturin, për shembull merita shkencat asistente e ginekologjisë, unë shkencat islame. Shpesh herë kur kemi folin në profesionin ton, ka prej komentusve në Facebook ose dikush na është drejtu, mos folni jo se ju jeni ilahista, si jeni në këtë profesion, për arsye se nuk e dinin. Dhe për këtë arsye, unë personalisht kum vendos pak ilahit me i rallu, ma pak, mu marrë me profesionin tem, me shkencat islame, me diturin rreth islamit, edhe me Kur'an, më shumë, me këndimin e Kur'anit. Kurse merita, do të vazhdoj, inshallah, me ilahi. Po, a është pasioni për interpretimin e ilahive që ju bëri fillimisht bashkuve të dyve? Mendoj që po. Mendoj që po. Po, unë qysh në vitin 2015, kur e kam lansu një ilahi për muajin e Ramazanit, e kam lansu bashkë me motrën, edhe kam marrë një shikueshmëri shumë të madhe, edhe fakti që më ka bit më shumë që është përkrahur edhe nga shumë artista shqiptar, edhe aty do me thonë Armandim ka njoftu mu, edhe ajo do me thonë mui me qujtë se ka qenë një sebep, që ne edhe tash jemi bashkë, ku e kemi edhe një vojës të vogël, edhe duke ju falemderu Zotit për këtë mira që ma ka dhonë, për këtë tje që ma ka dhonë, edhe po vazhdojna me punu, ama gjithmonë tu e posë parasysh që parim e kam shkollimin. Po si po ja dilni si prindër të rinj tash me vajzën? Krahas gëzimit të madh që ajo është pjesë e jetës tuaj, sigurisht ka edhe sfidat e veta. Po sfidat e veta për arsye mu për veti po më duket që merita është me një moment shumë të vështirë, për arsye se profesionin që e ka duhet me shku në fakultet, pastaj duhet me shku në praktikë në spital. Në momentet kër i ka pushim, për shembull, gjatë praktikës që e bën, në ato momente do të me hypë në autobus ose me marrë një taksi, me arrë në banes, me ushqy qikën. Për këtë arsye ka shumë sfida këtë vit, ama e mira është që jemi ofër, nuk jemi sigur ato vitet në fakultet larga-largë, Egjipt, Turki. Do të thotë, po ja del disi merita? Me të regu të rejtën Adelina, nuk e kam besu që kam e mujtë me ja dalë këtë vitin e fundet me që jam në vitin e fundet, sepse për një me është shumë e vështirë edhe më kujdes për vajzën, po unë e deshta me falemderu publikisht motrën ta më Albinën, që e kumë kofizu pak si shumë, e kumë morë me veti atje, edhe po kujdeset shumë mirë për vajzën, unë e falemderoj shumë, edhe dhe me thonë, mos të kishë qenë ajo, në nuk kisha mujtë, do me thonë, me adol, edhe dje, do me thonë, e mora lajmin që i kum kalu provimet shumë e sukses. Unë sa lajmi mirë. Edhe jam gëzusha. Se për një me është shumë e fështirë. Njëtë në kohë me studion, njëtë në kohë më kujdes për vajzën, me shku në praktikë, edhe si që cekja Armande, edhe me ushqy vajzën, po unë e besoj shumë të zote që ajte cilin mundot, një person që mundohet shumë,
edhe ka me ja dal, dhe me thonë, asoj që e ka për qëllim, ka me arrit. Edhe unë me ndoj kështë, dhe me thonë, e kam binjen shumë të madhe të Zotin. Sigurisht ju jeni shumë lidhur me Zotin, keni besim të madhë tek ai, por kur Armand është ta ishte periuda kur ju u përfshit më shumë në fe, edhe sigurisht e krijuat këtë relacion me Zotin, nëse mund të them kështu. Po, ka ndiku edhe dikush prej familjarve, dikush prej hoxhollarve të lagjës me aktivitetet e tyre, na kanë bën mund diku me shku në xhami, pastaj duke u interesu, e kemi po që Islami është feja e vërtet, feja ku e gjenë qetësin, rahatin, edhe zakonisht hoxhollart, kur e spjegojmë Islamin, dikush mundet me mendu se na po e spjegojmë me na interes, veçan na nuk fitojmë kur gjo, pse ty e ta spjegojmë për shembull Islamin, po ne dojmë mja ofru këtë rahati që e ndjejmë ne. Do më thomë, nuk mundesh me përshkru rahatin shpirtërore që e merë duke qenë i lidhur me Zotin edhe duke qenë praktikus i Islamit. Do të keni qenë në një mosh kresisht të rritur, kur filluat të futeni më shumë në fi? Kemi fillu në shkollë fillore, po pastaj e kemi kry shkollën e mesme, pastaj pas kësaj kemi marrë vendimin që edhe ta studiojmë Islamin. Po Merit, kur ishte për ty? Unë e rjedhe prej një familje fetare, po nuk do me thonë kjo që unë jam ndiku, ose mua ma kanë impunu, sepse duke mos me foljën e për këtë temë, sepse nuk jam njëri adekuat, po në fejnë tonë nuk ka do me thonë diçka që të shtu me dhunë me besu. Kjo është si pas dëshirës tonde. Edhe rjedhe si që të cejka prej një familje fetare, edhe unë e kom shku shumë e vogën në gjemi, kam su shkrujnët e kuronit, pas taj në moshën 13 vjeqare, prap kam shku në Turqi, shumë e vogël, edhe kështu jam lidhë dhe me thonë me fejen. Mundohem shumë me i përkushtu namazit, agjerimit e kështu, edhe dhe me thonë sot jam ku jam edhe kam bulesën, nuk kom pengon për asë një gjo, dhe me thonë, po shkojnë fakultat e lirë, po shëtës e lirë, nuk kam kufizime, normalisht në bulesa ka kufizime, ndoshta që neve nuk në takon me i bo ato gjona, po në aspektin e shëtitjes, në aspektin e muknoq, me dal me shoqe, ashtë më të i për që jeni me një burë të emancibuar, nëse mund të temi kështu që i përkra vazhdimisht gratë, pa vazhdimisht shumë, a janë me mbules, apo jo? Jo, jo, nuk Armand jo shumë i përkra, dhe me thonë, gratë, dhe ne që po e dina, po jetojna me një kohë shumë të fështirë, që po ndojgjojmë shumë gjona shumë absurde që po ndodhe në vendin tonë, ishala do zote regulot kjo gjonë tek ne, vedisohen njerëzit, vedisohen meshkojt, po ashtu edhe vedisohen edhe femnat, se unë jam shumë feministe, po me njërë nëndë është edhe pak do të edhe femnat të dukohen më shumë, e së të mos ona e meshkojve. Në që aspekt me ndonë Merit? Në shumë aspekte, po kam edhe frik me folë, sepse të thesh edhe ma parë që nuk i takoj dhe me thonë një drejtimit tila, kuptonë. Mune po mërzitëm shumë, kur po ndëgjoj raste dhe me thonë shumë të randa që po mbytën gjdo ditë femnat në Kosovë, po është një gjende shumë e randë, dhe me thonë, unë mërzitëm shumë, beso e kom di vetën shumë keqë, kur isha në studime, ndoshta nuk kom ujtë edhe me mësu prej në gjarive të fundit që ndodhe në vendin tem, son e kom qef që vendi jam tjetë më i edukum, më i emancipum, qësh me thonë, edhe po mërzit në shumë ku po ndëgjoj kësi raste, shumë të randa. Pra ndaj, feja jo në mëson që gruja duhet me uqmu shumë. Edhe vetë pejgamberi a.s. ka thonën që të kujdesemi për gratë, Armande, edhe më mirë këtë pjesë, këj mundet, dhe me thonë, me ju tregu ma shumë për këtë pjesë. Po, pra, plus Zotën që kjo gjandje të mos ndodhë mu asë njëherë vendin tamë, se nuk kom dëshirë që ta shë vendin tamë në një gjandje të tjilë. Qëfar ka thënë Muhamedi a.s. për gratë dhe kujdesin dhe i grave? Po, nëse e shikojmë, fatkeqësi është për arsye që jemi 95% musliman, pikrisht në vendin tonë, po ndodhin këto ngjarje, por duhet të bëjmë një dallim mes neve personav njerëzve edhe Islamit në vërtet. Këto ndodhin për arsye se e kemi lanë Islamin, se po të zbatojmë tamam ashtu si që thotë Zoti dhe si nga ka tregu profeti i bekum, atëherë nuk do të ndodhin këto. Edhe qofta i hoqë nëse silët keshë ndaj gruas vetë, apo një njeri i thjeshtë, aj
sillet keq, aq so, aq pak so e ka morë islamin, ajo ndikon. Domthon, so ma ju musliman që është, ai sillet keq. Se po të jetë musliman i vërtet, nuk do të sillej keq. Muhamedi alayhis salam, nëse e vrim Zotin Kur'an ka thonë ju e kishit shembullin më të mirë. Secili prej nesh për shembull e ka dikon që e kthyr qysh veshët, qysh duket, si flet, mundohet ta imitoj ato. Zotin Kur'an ka thonë e keni shembullin më të mirë Muhamedin se si është sill në çdo gjendje që ka qenë, për është mësim për neve si cilemi edhe ne. Për shembull Muhamedi alayhis salam gruan e tij të quajtur Hatigje, gruaja e tij ka qenë një tregtore e njohur në atë kohë. Domethënë nuk e ka izolu gruan e tij, siç predikohet nganjëherë edhe siç duket se Islami izolon gruan. Pastaj kur i ka vdekur Hatigja, ajo është martuar me një grua të quajtur Aisha. Aisha, dietarët islam janë të një mendimi që gjysma e fejes vjen nga Aisha. Para mendon një burnesh si Aisha, na i ka sjell gjysmën e argumentimeve fetare. Do më thonë Aisha, gruaja e profetit. Pastaj, nëse e mormi thonjët e profetit, si shpyte, profeti është pyt shpesh her nga njerëzit rrethti, cili është personi më i mirë, edhe cila është puna më e mirë. Ai është drejtu duke thonë, puna më e mirë është me i bot lumtur të tjerët. E personi më i mirë është ai cili sillet mirë me të tjerët. En këto e ka theksu me theks të veçantë, më i mirin nga ju është ai cili sillet më mirë me gratë e tij, me gruan e tij. Pastaj nëse e shikojmë momentet e fundit të jetës së profetit, momentet e fundit para se të ndroj jetë, ai drejtohet gjithë të pranishve dhe ju thot të keni kujdes se si silleni me gra. Sikur ta dinte ai se ndoshta e ardhmja do të jetë diçka e keqe në raport me gratë. Domethënë tri herë përsërit, të keni kujdes se si silleni me gratë. Këto shembuj na mjaftojnë neve që sillemi mirë. Pastaj Zoti në Kur'an është një sure ku flet e përmende më herët që nuk i dallon respektin ndaj gruas qoftë me shami apo pa shami, e bëj këtë duke e zbatu Kur'anin, sepse Kur'ani është një sure në Kur'an ku flet për gratë e pejgamberve, a ne pse kanë qenë gratë pejgamberve? I kritikon ato, por njëkohësisht një ajet më poshtë flet për gruan e faraonit, i cili ka qenë një zullumqar, por e lavdron atë, sepse ka qenë grua e mirë. Do më thonë, nuk ka të bëj pse kjo është me shami, edhe kjo me njëherë tjetë e mirë, e ajo pa shami është grua e keqe. Zoti i merë shembuj të dyat, edhe na tregon se mund tjetë e mirë edhe ajo tjetra. Sigurisht që po. Për këtë arsye duhet mi respektu të gjithë. Merita, Armendi të regoj që nuk e ka në plan njëherë për njëherë të merët me interpretimin e ilahive, çfarë do të ketë për Ramazan? Është përgatit diçka konkrete? Po, inshallah, me lene Zotit, onë jam të përgatit, jam të i prit tekstet, vetë se kam e shku, do me thonë, me i këndu, edhe për Ramazan do të përgatis një album, edhe jam në përgatitje gjatë këtyre vejave që kam e qenë këto në pushim për një tri javë, besoj që do t'i realizoj. Do të edhe... pas këtë me pushu me fjallë tjera. Jo, unë e vi, në fakt, po vi, kënëse në pushim, po unë nuk pushoj e që. Po, kjo më bënd lumëtur, se t'jeshtë unë e posilë diçka të mirë, edhe nuk është pse unë e bëj këto veç pse po du me fitu ose diçka tjetër, jo, absolut. Po se njerëzit po pe pëlqejnë stilin tonë, po na dojnë kështu se që jam edhe po kërkojnë shumë. Dhurat shumë e mira edhe është për ata që i dëgjoni. Armendi të regoj që po dëshiron me e qëndru largë i lahive për momentin, por a kemi knatësi që i dëgjojmë në fund të kësa këndoni diçka bashkë? E respektojnë vendimin tëndë, si do qoftë ai? Jo, mundemi me këndu, unë e vetëm e thash këton për arsye se publiku nga njerë po mendonë se këta janë i lahista dhe s'ka asgjon tjetër për i tyre, për këtë arsye pak jam largu, jam distancu, e kam lënë Merita letë vazhdoj, kom thonë, po nuk ka problem. Atëherë skena për juve, unë ju falendroj ashtë zakonisht shumë që keni qenë sot në studio. Vjerësoj shumë faktin që edhe në pushim në u bashkuat. Knatësia është e imja, falemderit shumë. Falemderit shumë juve. Vazhdo një ju lutem. Ne dashur meq, me interpretimin e Ilaisa, Armendit dhe Meritës, do të apërfundojmë këtë edicion të studio soa. Duke ju falendru gjithë juve që keni qenë me neve qysh prej orës 16 e deri tash. Dhe sigurisht ne bashkë do takohemi nesër prej orës 16, ndërsa ju vazhdoni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram me @vlive.
e në kanalin zyrtar të ATV-s në YouTube, na gjeni me botë njëjtin emër. Mirupafshim. Atë kohë, kur zoti nuk besohej, e kur zjari adhurohej, ma të vjetrin së nderonin, e të varfrin e nënçmonin, ma të vjetrin së nderonin, e të varfrin e nënçmonin. Në atë kohë, kur të femra nuk çmohej, si njeria jo zvlerësohej, e varosni për së gjalli, o Zot, qëfar të meri e qëfar halli, e varosni për së gjalli, o Zot, qëfar të meri e qëfar halli. E mandej zbriti Kur'ani, erdi islami, erdi drita, të vërtetën e sqaroj, dhe ka gjendje e ndryshoj, të vërtetën e sqaroj, dhe ka gjendje e ndryshoj. Urdhroj femra të arsimohet, ajo duhet edukohet, ha i femrën e lartësoj, ase si nuk e dëmtoj, a i femrën e lartësoj, ase si nuk e dëmtoj. Ishte Ramazan, armiku sulmonte, trimia gjërueshëm, bal për bal luftonte, e deshti Allahu, iftarin se priti, ra dëshmor zahir pajaziti. Po thot Edmond Hoxha, Hakif Zeinullahu, me kismet do të bajm, iftar të Allahu, dora e trastis, pa prit na sulmoj, kthehemi te ai që na krijoj. Hurmat në përgjepa, dëshmorve ju gjetën, të tre agjërueshëm, përfunduan jetën, prita e armiku, të erdhin pa besi, në gjennetu pafshim o vllazni. Hasmit e tranëtharët, mos të rahatohen, se i lamaz vete, plot që po betohen, shumë gra edhe bura, janë gati me vdek, këmbashka ut këtu ma mos me prek.